Pas 4 vitesh pun intensive, pas ditën e sushtumës, u inaugurua hoteli më i ri në qytetin e Shkodrës. Luani Art është një tjetër destinacion për shumë turist, por edhe qytetar të tjerë që i shtohet qytetit të Shkodrës. Një hotel luksos që përmbush parametrat bashkohore dhe vjen si një risi për zonën ku është ngritur në afërsi të urës së trenit në lagjer Mark Lula. Biznesmeni i njohur dhe pronari këtij hoteli, Sander Luani, tha se turizmi në zonën e Shkodrës me kohë ka pasur vlera të veçanta. Konkretizimi i kësaj pune është, si të përshini dhe vetë, realizimi i objektivit të në mëna fatit dhe të përfundu hotelit. Për këtë falënderoj të gjithë dashamirësit e mi që kanë ardhur këtu në marr pjesë, shokë miq. Falënderoj edhe arkitektin Krishnik Xhini që ka kontribuar me gjithë shoqën për mbrojtjen e punës të hotelit, si edhe brigadën e tij. Turizmi në zonën e Shkodrës me kohë ka pas vlera të veçanta, sidomos në hoteleri, sa është në qytetet më të preferuara të turistëve të huaj që vinë të vizitojnë qytetin tonë. Duke pa dhe në këtë plan, kena vazhdojmë edhe do të vazhdojmë për sëri të investimet në hotelleri e restorante të lojë. 22 dhoma, 2 suita, bari dhe restoranti, si dhe një katë në tokë me sauna, palestër e të tjerë, vinë në këtë hotel, si fjale fundit e investimit që Shkodra do të ketë në hartën e gjerë të ambienteve luksoze në gjirin e saj. Familjar dhe miqë u bën pjesë e kësaj ceremonie që shënon hyrjen zyrtarisht në tregun e shërbimeve hotelleri të destinacionit më të ri për çdo turist, vendas dhe të huaj.